öppel, një ëndër, një tëk, një gjyshe, edhe një krav, të maru gjamper. Leona gjithmonë ka pas armatim të madh, ka pas tupa. 2600. 2600 punëtor. Na i kemi lënë 16 pika atje, mi realizu besoj që ne i realizojmë. Mi qishtu 22, se Isa të ne shumë ullin e klëqishin rrë. Taj televizionit i kemi këti, gati të gjitha shqiptare, trektit i kemi të gjitha shqiptare. Për mas të bagje, ullë të që, ullë qashtu, qumë në kom, qumë se këtë që, qashtu. Vete me qushtë tonë alë kalli. E do në gjeve të njero. Në pasë në se kojë një, qinë. Dhe kërë shantë më të nëjë ardhë.